un nuk kam përpron njerëzit e gjallë dhe që frymojnë dhe që jetojnë. Un kam përgjegjësi për para fatit të tyre, të atyre që jetojnë dhe që do të lindin. Un jam tu për të garantuar atyre që t'jen vetvetja, t'jen aleanca për shqiptarët. Dhe aleanca për shqiptarët e vërtet nuk e jep fatin e kësaj partie dhe të popullit me një nënshkrim të hedhur në letër që janë falso dhe nuk besoj që është e vërtet. Është thjesht propagandë dhe luftë speciale që bëhet nëpërmjet rrjeteve sociale. Kështu që Alianca për Shqiptarët dhe anëtarët e saj do të jenë vetvetja dhe do të dinë që ta nuhasin që po u bëhet tradhti. Dhe të do e dëshmojnë në me vendimin e tyre ditën e shtunë për t'i ndarë dhe për të pastruar nga radhët e aleancës trupin e huaj, i cili erdh dhe donë që të shkatroj të subjekt politik. Nuk do e lejoj, unë s'do e lejoj dhe entuziazmi i gjithë tyre aktivizve nuk më lejon që të tërhiqem nga rruga në të cilën neve duhet të ecim. Pra do e me mikë të imoni një? Nuk i kam ikë kur njëtë për gjithësis. Kam qenë mjaftushëm altruist në po këtë salë, kur kam ardhur dhe kam dhënë dorëheqje për të mos u kuptuar, se kur s'kam pas të qëllim, kam ardhur dhe kam dhënë dorëheqje në mënyrë që të hece partia. E mos më ngjisin lloj-lloj, ku diun, etiketimesh, se kam shëndruar në pronë, ose këtë, ose atë. Alianca për Shqiptarët nuk duron sultan parti. Sjellet e kryetarit partisë janë sjellet të tilla. Nuk e ka ai atë mundësi që të sillet si i tillë, sepse nuk i shkon realisht. Njerëzit e fortë janë ndryshe, nuk fshihen. E ky zakonisht fshihet prapa, nuk e di, gjoja Facebookut e rrjeteve sociale e shumë gjëra të tjera. Njerëzit të cilët nuk kanë çfarë fshehin vinë përballë në organet e partisë. Nuk kontrabandojnë. Nuk kontrabandojnë partinë tek ato të cilët e kanë dëshmuar në të kaluarën që duan vetëm të shkatrojnë aleancën për shqiptarët. Tek ato të cilët ne u kemi dhënë fjalë dhe për rezultat kemi marrë thika pas shpine. Tek ato që kërkojnë sot, këtë unë, në shkrim marveshjesh, dhe në momenti që flasim, dy here kanë shkel marveshje. Ne besojmë, po jo pa funësisht. E ato që në kanë shkel dhe në kanë traftuar, naturisht që do të marim për buzje dhe do të kthejmë shpinë. Ne vetë doja dalim. Faleminderit.